Thimet me eksploziv, zoti Zhilla mund të na shpjegoj, janë ngjarje që shkatrojnë provat, të tre celularet e viktimës janë tërsisht të shkrumbuar, është dëmtuar dhe pistoleta që ai mbante me vete, pra është gjetur aty. Tre janë pistat kryesore, njëra ka të bëjë me trafikun e kokainës, sipas dënave hetimore ato që konsiderohet informacione SK2, rezulton që Aleksandër Sadika e kishte njohje shumë të forta me disa personazhe të botës krimit dhe të trafikut kokainës në Holandë. Një tjetër ka të bëjë me të shkuarën e tij kriminale në Greqi ku ishte i përfshirë në aktivitet kriminal, ndërkohë që pjesa e fundit lidhet me problemet me pasurinë. Del edhe një moment tjetër që ka të bëjë me disa probleme për borxhet, por hetuesit nuk besojnë që mund të jetë pista më e fortë e mundshme. Duhet thënë edhe një detaj tjetër në këto ngjarje. Ne diskutojmë shpesh detajet e të tjera me radhë. Mendoj që për te një ngjarje konkrete, ne sonte duhet të diskutojmë përse Shqipëria është në këtë ka ardhur në këtë pikë. Patjetër, patjetër, cilat janë shkaqet, përse ka ndodhur, a ka një strategji? Sepse shpesh ne kapim me detajet e ngjarjes, por ndërkohë nuk shkojmë përtej për të analizuar a ka një mënyrë për të parandaluar ngjarje të tilla kur personazhet të cilët ekzekutohen kanë rekorde kriminale, janë të njohur për policinë, mund në një farë mënyre të ndryhyet me strategji të ndryshme, sepse ne shohim vetëm më pas policia dhe prokuroria bëjnë një bilanc, vënë ca numra në përgjim, marrin dëshmitë e ca personave që mund të kenë patur konflikte aty për aty, dëshmitë e familjarëve, ka edhe disa persona me rekorde që shoqërohen, po deri në këtë kuadër. Sidomos ngjarjet e tilla kanë të rënda mbesim. Pa diskutim, unë thash që shpërthimi me eksploziv është nga ngjarjet e tilla që nuk lejuam. Dhe është ngjarja e katërt në Tiranë vetëm pak muaj që është pa autor. Dhe të paktën kjo e fundit dyshoj shumë që mund të ketë zbardhje për shkak se në vendin e ngjarjes nuk është gjetur asnjë provë. Të thashë vetëm ja shpresë për momentin janë qelizat e telefonit të autorëve të dyshuar, të cilët mendohet se kanë ndjekur nga pas, ose mund të kenë bërë në një gabim në momentin që ata mund të kenë vendosur eksplozivin, që duhet kemi në konsideratë edhe faktin që nuk janë ata urdhëruesit që vendosin, pra veprojnë. Ata zgjedhin njerëz, paguajnë njerëz me rekorde, me probleme tjera me radhë, dhe, dhe patjetër që është shumë e vështirë për shkuar deri atje. Përpara se të vazhdojmë me kolegët, vendngjarja ishte horror apo jo? Do kisha preferuar të mos më kishe bërë këtë pyetje, sepse me thënë të drejtën, është ndër të paktat ngjarje që mua personalisht më ka tronditur. Kam parë shumë ngjarje të rënda për shkak të viteve të gjata në këtë profesion, sikurse kanë parë edhe kolegët, por un kam një video të asaj ngjarje, sigurisht nuk kam preferuar dhe nuk do ta bëj kurrë publike, sepse është shumë e rëndë, jo vetëm për familjarët e tij, por edhe për mua si qytetar i këtij vendi, shikosh një ngjarje kaq makabre, njëri që thret për ndihmë dhe askush nuk është i aftë që ta ndihmojë, njëri i cili përpolitet në gramat e fundit të jetës, pavarësisht se çfarë mund të ketë bërë ai në jetë, mund të ishte drejtësia që ta ndëshkonte, ta hetonte për krimet që kishte kryer, ta dërgonte prapa hekurave, askush nuk meriton të vritet dhe sidomos në atë mënyrë makabre në mes të ditës ku aty kanë qenë dëshmitar edhe fëmijë. Një nën me një fëmijë ka mbetur e lënduar lehtë nga kjo ngjarje. Imagjinoni se sa traumatike do të jetë për gjithë pjesën e mbetur të jetës së tyre, atë moment të tmerrshëm që kanë parë dhe kanë parë dëshminë. E kam lexuar me shumë kujdes dëshminë e personit që e ka shoqëruar në spital dhe kur prokurori e pyet që çfarë kërkoi Aleksandri, të tha ndonjë gjë sepse i shërbente për hetimin, ai tha më kërkoi vetëm ujë. Dhe në fakt është e trisht dhe djali që ka shoqëruar i cili ishte njëri kalimtar asesor, të paktën nga hetimet e deritanishme, është gjetur duke qarë tek dera e spitalit. Domethënë imagjino se sa traumatike ka qenë për të gjithë dhe është për të gjithë. Dhe në këtë kuptim mendoj që ajo çfarë un thash në fillim që ngjarje të tilla ndjellin terror dhe frikë tek qytetarët. Gjithashtu do të thojë diçka përpara se të vazhdojmë me kolegët e cilët do na ndihmojnë me detajet të tjera.